Ilir Vrenozi ka shqetësuar ndjeshëm ndjekësit e tij gjatë orëve të fundit, pas një postimi që ka ngjallur reagime të shumta në rrjetet sociale. Artisti i njohur, i cili së fundmi ka qenë në qendër të vëmendjes për paraqitjen e tij në Big Brother, ka vendosur të ndajë me publikun një ngjarje jo fort të këndshme që i ka ndodhur gjatë daljes së tij të fundit. Përmes një postimi në Instagram, Vrenozi publikoi një fotografi ku shfaqet këmba e tij e lënduar, me gërvishtje dhe shenja të dukshme plagësh, duke ngritur menjëherë shqetësimin e fansave për gjendjen e tij shëndetësore. Megjithatë, siç e karakterizon shpesh humori dhe ironia e tij, ai e ka shoqëruar imazhin me një koment thëmbues, duke lidhur incidenti me të ashtu quajturin sy i keq. Më injoruan, u bëra cop-cop në skenë, shkroi Vrenozi në mbishkrimin e fotos, duke e shoqëruar postimin me një emoj të zemëruar, çka u interpretua si një mënyrë për ta kaluar situatën me humor, por njëkohësisht edhe si një reflektim për atë që ai ka përjetuar pas daljeve të tij publike. Gjatë një spektakli, ai rrëfeu gjithashtu se menjëherë pas daljes nga shtëpia e Big Brother, ka marrë disa telefonata nga figura të njohura të politikës shqiptare. Sipas tij, demokratët Ervin Saliani, Bujar Leskaj dhe Myslim Murizi e kanë kontaktuar personalisht për ta përgëzuar për paraqitjen dhe qëndrimin e tij. Vrenozi zbuloi po ashtu se ka pasur një bisedë edhe me kreun e Partisë Demokratike, Sali Berishën, duke theksuar se kontaktet e tij kanë qenë të kufizuara vetëm me përfaqësues të PD-s. Me Berishën kam folur, po me Ramën s'kam lidhje. Ervin Saliani më ka telefonuar, Bujar Leskaj dhe Myslim Murizi gjithashtu. Këta politikan më kanë telefonuar dhe më kanë komplimentuar. Më kanë thënë bravo, bravo, u shpreh ai. Deklaratat e Vrenozit kanë ngjallur diskutime të shumta në rrjet, ku një pjesë e ndjekësve i kanë shprehur mbështetje dhe urime për shërim të shpejtë, ndërsa të tjerë kanë komentuar lidhur me ndikimin dhe jehonën që ai ka krijuar pas eksperiencës në Big Brother. Në çdo rast, Ilir Vrenozi vijon të mbetet një figurë që di të tërheqë vëmendjen dhe të provokojë reagime, qoftë përmes humorit, sinqeritetit apo ngjarjeve të papritura. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.